kaj sija, fruti bukurriverës që pastron gjakun dhe mëlçin. Përveç përdorimit në kuzhinë për përgatitjen e ëmbëlsirave të ndryshme, kajsia renditet edhe si një pemë kuruese. Në mjekësinë popullore, përdoren frutat e kajsis të cilat janë të pasura me shumë vlera ushqyese. Frutat e kajsis përdoren të freskta ose të thata, si dhe të përpunuara në trajt kompostoje, reçeli dhe lëngu. Fruta e freskët ka vlerë të mira ushqimore. Ajo përmban rreth 14% sheqerna, acide organike, albumina, pektin, kripra minerale si kalium, fosfor, kalcium, vitamina të ndryshme si provitaminën A, vitamin B1, B2, PP dhe C. Në frutat e thata, sasia e sheqerit arrin deri në 60%. Thelpint janë të pasur me albumina deri 28% dhe me vajra deri në 55%. Frutat e kajsis janë të shishme, aromatike dhe pëlqehen nga të gjithë. Ato luajnë një rol të rëndësishëm në pastrimin e gjakut. Përdoren me efekt edhe në rastet e zënjes së zërit. Kajsit janë ushqim i çmueshëm për ata që vuajnë nga sëmundjet e mëlçisë.